është humbje kohe për muaj që të përpiqem të gjej superlativa për moderatorin e programit që fillon tani. Ai ka thyer çdo rekord shikueshmërie me lehtësinë që Usain Bolt thyente rekordet e shpejtësisë në ditët e tij më të mira. Po ju lë që të shihoni sharmin e tij. Sigla. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Opinion, të nderuar shqiptar në Klan HD, Klan Plus, Klan Maqedonia dhe së fundmi Klan Bangladeshi. Sot e kemi ndarë emisionin 3 pjesë. Në 2 pjesë të parë do të trajtojmë vrasjet që po bëjnë në Shqipëri, kanë kapur maja dhe nuk kanë të sosur dhe do të sqarojmë më vonë. Ndërsa në pjesën e tretë, se këto vrasjet janë kështu bërë zakonisht, pjesën e tretë është pjesa më e bukur në Klan Bangladesh, është i madh, kanë përgatitur material se si përgatiten patatet me lesh. Atëherë, pa humbur kohë, fillojmë me 2 pjesët e para të emisionit, të cilat janë thellësisht të fokusuara te rritja e numrit të vrasjeve, janë të jashtëzakonshme, janë të papranueshme për një kombë të vogël, kaq paqëdashës dhe kaq liridashës sa puna jonë. Për këtë temë, kam ftuar dy analistët më të mirë të vrasjeve, këta, do me thënë, mjeshtat e vrasjeve, si kur janë vrasë sa vetë, nuk e marrë vetë, do me thënë. Zotin Spartak Koga, mirë mbrëma, Spartak. Vetëm se kam intervjurje. Ne nuk jemi analistë, jemi gazetar, pra okay. Analistë duhet marrë të tjerë. Në regull, edhe nga ana tjetër kam analistin e vrasjeve, që bën analizat e gjakut, zotin Artan Hoxha. Mirëmbrëma, zoti Hoxha, mirë se keni ardhur. Atëherë, mbaj pak Shkopin me dorën e majtë, mbaj. E do me dorën e majtë. Kë përdorim shumë, dorën e majtë apo djathtë? Atëherë, taku më ka gjan ky. Zoti Hoxha, zoti Hoxha. Ma gjan te bllokun se më gjan fiks. Zoti Hoxha, ju lutem, ju lutem. Jo, mbaj me dorën e majtë, mbaj me dorën e majtë. Kam një kërkesë për të dy ju lutem. Për parë se të fillojmë, zoti Spartak, ju e keni emrin Spartak, jam i bindur të gjithë miqtë e fëmijërisë, shokët, rreth i ngushtë ju flasin taku. A mund të flas Spar, me që kemi Sparin sponsor? Të kemi zi... Spar, ti shtoj dhe një të i... Spar, Spar, kaq, Spar, që kemi sponsor. Zoti Artan, ju e kemi Artan dhe ju flasin Tani, ose Arti, nuk e disi ju flasin. E ke bezit ju flas Magniflex, se kemi sponsor. Po ti pak ishe... Sa për këshu, sa për sponsor. Po ti marë në i okay, marë një mosë në i... Nese. Atere, ju lutem, më sqaroni pak çfarë ka ndodhur me këtë vrasjen. Do me thënë, ju lutem, manzini e kemi aty, e vran apo vrau veten? Ju lutem, në sqaroni çfarë bëhet, çfarë po ndodhë, çfarë po... Pse vrasin ka shumë shqiptarët? Pse nuk t'jabi një mundësi të dytë? Pse bën një gabim për shembull i vret vllajin dhe nuk vjet ty pse e vret më njëri, po vjen të vret direkt? Çashkë, çashkë, si... Që e kam vrarë... Le, një sekundë. Që e kam vrarë, se sot sërë punë, se po t'kishe vrarë vetën, t'kishe ardhur këtë lala këtu, nuk do ishe... Kush do kishe ardhur? Klodiana Lala, nuk ishte do... Më në lera ta shime këto, Pilo Lala ta shime, duham, qa është tu, pa që pilafu? Te Pilo ka ngrejt gjithë me Shqipërisë. Ik, ha, ty në autostrad, në lera. Një pyetje... Tani, një pyetje, zonat e fundit të regojnë se është gjallë personi, nuk ka vdekur. Lema personi vdesit vetë, më të gjotë, duha të bëj një pyetje kështu se jam kurios. Qëfar ka shkuar keq me familjen tuaj që keni zgjedhur këtë profesion kështu? Ju vjen të vdekur vetë koka i masën kështu çfarë? Bet njëri u arkitekt, bet një gjë kështu po e keni fiksim matit. Pse merri me të vdekur më bë? Mua më kapi para ushtarakja në momentin që u hoqën armën, na hapën vetëm pushkë druri. Edhe nga ngeli fiksima puna e pushkës drurit, edhe tani ajo mania që donin të kishim armë të vërteta dhe jo armë druri, na ka bërë që u qepim nga mbrapa këtu armë originale. E di çfarë sjarimi ke dhënë? Unë të pyeta pse e bër gazetar vrasjesh dhe se nga që kisha i pushkë druri. Është të pyesësh një prift, pse e bër prift thotë sepse kur isha i vogël kam pas fiksim Cristiano Ronaldo. Mua fëmim ka kap 97-a dhe fëmijët e bashkëmoshatarët tonë ruheshim si mos të vriteshim rrugë të kësa luanim futbol. Një shëqëri e shgënyrë realisht me gjithë drejtuesit e politikës asaj kohë dhe një munges shprese e madhe se ata që zgjidheshin nuk bënin aj sa duheshin për këtë vënd. Kam zgjedhur dy rrugë kisha dhe dy profesione ndërroja të bëja, ose gazetarin, ose juristin. Të parin e kam realizuar dhe të dytin e kam respektiv. Kaloj me njërë të vrasja, më flisi për vrasja. Dua gjak, dua plumba këtu, dua, më sjaroni pa, që ndodhë, shpejt. Hajde. E para, o zotëri, kemi vetëm një viktim. Po. Minimumi, kura i kushëri, rjot në thërret, unë vidu t'jen 4 viktima e lartë, do t'i bësh njëri mbi tjetër.
Tani, Nuk e di. Ta ku thotë se është i vrar. Unë them që është i vrar. Sill katër veta ti më thua. Si ti thua ka vdekur, ta ku thotë nuk ka vdekur? Po që ka vdekur është sosur. Nuk ka vdekur ai, se nuk ende nuk ka vdekur, është i plagosur rënd, po s'ka lidhje me botën e grupet kriminale për të cilat trajton. O zoti Fevziu, ai nuk është për bronzi që s'ka vdekur, ai e kthen plumbin mbrapsht. Harroje këtu. E ke prekur ja, ke bërë shumë e gisht. Jo, unë kam mbushur karikatorin atë që ka bërë qitje. Jesi sigur. Tash i fal, do ndani mendjen, ka vdekur apo nuk ka o regjia, ju lutem ma konfirmoni pa ka vdekur ky personi apo jo. Regjia. Po më ka vajt prap taj drekë më, çfarë bën kjo atë herë ditën e burit. Por ja ty thim hap kërkoçi Google ka vdekur, merr telefon në njëri më burit dhe. Hajde i ngrënë në punë mor plagjet e lokalit klanit. Zoti Hoxha, na kanë thënë bëryqë jeni të mërësisht i lidur ngush me kartelin e Huarezit. Madje El Çapo Guzmani uftoi njëherë të bëni të orgji në vilën e tij, është vërtet apo jo? E konfirmoni ju koka për... Në fakt, lidhje më të fortë e kam me kartelin e Guayakilit dhe personi që po... Sa që më thekshem me kartelin e Kalit? Janë shumë të vjetra dhe kam dalin në skena. Personi që po kërkon, kam përshtypje që do tjetë nga i fshati Vlorës. Nga Lapërdhaja? Jo, nga Lapërdhaja. Ai do tjetë, vetëm la përdhandi nga Vlora, prandaj thash. Ose nga Vajza, ose nga Velça, dhe prandaj del me lidhje. Ai djalmë, si mund jetë nga Vajza? Ose nga Vajza ose nga Velça, sepse ata kanë lidhje me një person që rrin në Barcelonë dhe ai ka çuar një njeriu në vet i cili nis nga arkesa me drogë nga Guayaquil i Ekuatorit. Dhe ky person i vetë është profesor matematike dhe merret me llogaritë. Do me thënë, i ky vdekuri pas ka kushuri Lionel Messi me Barcelonë. Nëse në Messi, pra ndaj shash i mirë, pi drogë, se si e direk nga Guayaquili, si e kishtë e kjo që të di. Guayaquili, nuk ka Lionel Messi. Ka po këka, Luis Suarezin, këka. Ka Luan Ibrahimin, që është një vlonjat i vjetër. Luan Ibrahimin? Yeah, Luan Ibrahimin, i cili ka shkuar në Ekuator dhe ai nis nga arkesat, në zëtëri. Ky sigurisht që është pasoj e konfliktit që ka ndodhur për tregu në Barcelonë. Me sa diun, më falni sekond. Me sa diun Luan Ibrahimi është me Realin e Madridit. Luan Ibrahimi nuk është me Barcelonë. Kryetari është kështu, më falësh, personi vërtet që merret me drog? Sigurisht po. Është një nga bosët e këtu. Por këtu flitet për arsye banale. Artani jep versionin tjetër për përplasjen e kartelit. Jo, ai në metro ti më mora. Do rrugoj këta që merren vërtet me drog në legjend. Jo, jo, na presin jashtë na frim brin. Ai është tifoz i Realit Madridit. Po, nuk vaj, nuk kemi të gjitha ndi plumb si ti kanë vrasin. Mos u duket çudi. Dhe do ta bëj me qef. Çka ke ti do të kesh një kronikë të shkëlqyer. Do bësh kronikën mua aty? Absolutisht po. Faleminderit në të tilla raste tash për blesha. Nuk e di si do ta bëj kapu po. Unë do kujdesem se ta bëj. Madje madje në karakteristika ku kushëriri i atij Blendi Fevziut është i ngjashëm me një autor të ngjarje. Mos ta zini Blendi ra gjëra. Mos ta zini njerëz që i ka lënë karriera rrugës. Ai që është dyshuar. Ti jeni në opinion nga Blendi Fevziut dhe këtu ka majat. Personi dyshuar ka qenë 150 kg. Është shumë i ngjashëm me këtë po. Nuk e di, dora ka qenë... Gjashme 70 kila më përpër. A i punon me dorën e majtë, ky punon me dorën e djathë. Vrasja ka ndodhur para 3 vitesh, karakteristikat janë gjashme, vetëm se ka pak krusje në... Vrasja, do të thënë, ky njeriu që ka vdekur sot, pas ka vdek para 3 vitesh... Jo, po flasim për një autor dhe një vrasje të 3 viteve më parë. Ky që është vrar sot, është vrar për të marrë hak për atë ngjarjen që ke qenë një person i ngjashëm si ty para 3 vitesh. Po ky s'është vrar sot Spartakut, është në habitet. O zotri që ka vrar sosër, po thëm. Është sosur Spartaku? Jo, nuk është sosur. O, nuk është sosur, s'ka, nuk... Tani, a kemi në një... I vrari gjallë mund të flasë, por tani duhet të kemi parasysh se konfirmimi zyrtar nga policia nuk ka ardhur. O takë është që ka vdekur është e sigur se mama ka thënë atë datori. Më falin se ko policia që a bërë ke konfirmon. Vëj dorën dhe pulsi thuaj, ka puls, s'ka puls, rronë, sronë. O zoti Fevziu, tre orë policia. Zoti Fevziu, që a bëjnë marin atë, Stephen Hawking telefon, e qikë mëndje ka vdekur apo jo. O zoti Fevziu. Vëj gjithin dhe pulsi thuaj. O zoti Fevziu, të lutëm. Që të mos e utoj më opinionin. O zoti Fevziu. Dajmë më marin Elon Musk, Elon, kemi një trup, dhe shkosh ka vdekur, ka dërbim në O zotri. Shiva valla, merr frym. Po me frym ka vdekur. Ka vdekur se më ka thënë ai që e vrau. Në rregull, para se ta vriste. Ma fal. Më thotë regjia e kemi live, kë kemi live? Të vdekurin e kemi live. Atëre, kujdes, jemi në lidhje të drejtë për drejtë me personin e vdekur. Ja pra,
këtu është pak a shumë zona. Jo, zoti Fezi, të lutem, se ka i problem kjo. Me ai vrasi që kanë folur unë, ai më tha që do vrisin person tjetër, por nuk u shky. Shikoj, mos e ka porositur këto lala këto, s'është porosia ime. Ose taku këna krau tjetër. Personi që unë ka porositur me jam gjallë, o zotri, jam gjallë. Ja. Jam gjallë, po jam i vdekur. Ja, ku të erdi rasti të diskreditosh sy shqiptar, ke 20 vjet ja fut kokë. Urdhë, bata koka, foli të vërtetën. Urdhë, zotri piketa, ta është gjallë, ti kemi piketa, piketa falso. Më falë, më falë, më falë, më falë, më falë. Vlaj, a je gjallë apo jo? Jam gjallë, po jam i vdekur. Ja. A thash, zotri, së shpe bronzi. Qa të metë me ndorë, jam gjallë, jam i vdekur. Je gjallë apo je vdekur, mos do vlaj. A je gjallë apo je vdekur, o pre? Mërë kam baruar e punë, mërë burë. Jam gjallë! Evran live, ekskluzive. U binde që e kam vrarë, nxirini i bindur tani? Tek opinion.al u vra live në lidhje direkte. Më falë. Zoti Hoxha, nga e dinit që do... Taku thash gjallë dhe ishte gjallë, po ju nga e dinit që ishte i vdekur që kishte baruar si mabet. Që kishte baruar, zotri, sepse... ja ka mbushur vetë karikatorin vrasit, tash i vetëmi zgjënjim... Ja ke mbushur ti karikatorin vrasit? I vetëmi zgjënjim, i vetëmi... Ma djetë dhe plumbi me... Plumbi tretë në radhë, e ka goditur kokë. Problemi është që unë kisha porositur një tjetër kufom. Kjo është kufom, nuk e di. Së të përqenë, do të androjmë. Jo, nuk ishte porosia, si basardani. Tani unë gjithës e si unë them të i vendosim dy piketa drejtuesit e emisionit, dhe sa ta sjarove ekspertiza. Kjo është pjesë, ja është para tre vitë dhe pak. O brej, pritë të ludo, unë do t'i vendos një piket Shkopit, sepse ti ke lënë gjurëm të gishtave dhe shërben si provë materiale. Një piket tjetër tek këpucët. Tani dy piketat e tjera i ka Artani. I piketa lë këtu se bështyma jote mbriti këtu dhe do t'a përdorim ADN-në e saj për kampion në ngjarje. Dhe tjetrën do t'a lë këtu sepse këtu shkele me këmbën e majtë bërë e gabim atë dhe do të përdoret. Do të përdoret. Çfarë më bën kështu sikur lozë kalçedo me porta vogla tash me këtë piketë. Gjurma e këpucës tënde është gjetur në një ngjarje para 3 vitesh. Përpada një rast shumë urgjent dhe prandaj u vonova pak të emisioni. Ju lutem kërkojnë gjesë, marë tani nuk flasë sepse s'ka mas një punë, po ulem të këvëndihim. Kush e ti mërë zotri? O zotri Fevziu, të lutem mërë, bërë serios në të zotri Fevziu. Të lutem ka mundë si zotri Gilbert, që është kjo santar, qëfar bën kjo zotri këtu? Lutem. Oregjia, po qa pëndodhë që në erdi një Spartakoka, më i shkurdës e Spartakoka. Më falë, një kjo është një imitim. Do lutem shumë, ti mos akuzo për gjëra që nuk i bjerë shumë, zoti Toka. Do lutem, zoti Gilbert, mund t'alë argumente. Zoti Fevziu, me masa. O drejtoj të emisioni, në nërë do qërë një tijë. O drejtoj të emisioni, ose unë largohen tani në të moment. Kjo opinion për sot, mos u largoni nga ekrani, sepse në pjesën e tretë është e pa parë, shikon se si bëhen patatet me lesh në Bangladesh, mos e ndërprisni lidhje me 10 sekonda sa të rrien, Artan, mund të marrësh pjesë të grushpot, qo rri. Qo më rri në njërin aty, futu, qo, hamor të bësik shirë, o qo bësik shirë, të më rritet audienta se e ka mor të pare, qo.